Kanë kaluar saktësisht 20 dit nga sulmi terrorist në bajnës të zveçanit për do cilin përgjësine ka marrë ishtë në nënkryetari listë të Serbe Milan Radojqic, dërsa opinioni ende nuk e ditë se shfar ka ndodhur saktësisht më 24 shtator në verit Kosovës. Kadër persona u vranë tre serbë dhe një polic kosovar. Radojqic pranoj se kishtë organizuar një grup të rinjës dhe rezultatet e timeve të deritanishme, të cilat janë të pakta, nuk ju përgjigjën të gjitha pyetive që ngritën pas konfliktet armatosur në Bajnsk. Etimet për këtë konflikt po kryon nga organet e timore të Kosovës dhe Beogradit. Ishën kretari listës sërbe Mila Radoj që ishë pranoj se kishtë organizuar dhe armatosur një grupë serbësh dhe një javë pas konfliktit të ndalua dhe më pas u lirua shpejt pas një sanca. Etimet ndajti janë duke u zhvilluar nga Prokuroria e Lartë Publike në Beograd, nga ku mësuam se etimet janë duke vazhduar dhe se detajet nuk do të bëhen të ditura për të mos rëzikuar rrjedhën e etimeve. Nga nga tjetër e time për konflikt në Bajnës po kryen edhe Prishtina, i institucionet e së Sësilus nuk njen nga Beogradi, por Parlamenti Evropian ka kërkuar nga autoritetet e Serbe që të bashkëpunojnë plotësisht dhe të sildin për gjesit e sulmit të cilët ndodhe në Serbin që ndrore para drejtsis dhe të adorzojnë institucionet e Kosovës. Edhe pse ka nga luar 20 dit nga konflikti në Bajnës këshumë gjera janë endet të qarta, nuk dije se si është e mundur që radoj që i qpa djenin e sigurimit Serb të organizojnë një grup Avokati Ivanini që thotë për Nova Rësës se nuk pretë që do ketë një jetim serios për Banskën dhe se kjo është e qartë për të gjithë që në fillim. Kjo qeveri nuk mund të bëjë jetime kundër vetës dhe kriminelve nga ratë të veta, por sigurisht që do të bëjë një farë marveshje dhe kështu do të pengoj procedura gjysore. Këtë dëshmonë edhe fakti se Radoj Qiq u ka dhuruar me bujari pasurin vëlezërë Veselinoviq që biznesi i tyre me vuqishin të mos preket nga qështje Banskës. Prokuroria është instrument dhe shërbyes i interesave të kastës qeverisë, dhe Mila Radojqic është zemra sistemi të Vucicje Vigut dhe arkitektit kryesor së bashku me Zvonko Veselinovicin, thot Niniq. Arestimi dhe lirimi ti ishte vetëm një shfaqe e lirë për komunitetin dërkomtar. Vucic po blenko shtes dhe po e shtynë këtë qështje për shkak të zgjedeve të arshme dhe planeve për finalizimin e pavarësis Kosovës që do të pasoj formimin e qeverisë re, Dhe atë e raskuit nuk do të interesoj se qfar ka ndodhë realisht në Bajnsk. Ajo që dhjetë është se Radojqic ka siguruar armi legale të cilat janë përdorur gjatë konfliktin në Bajnsk. Mila Radoj që gjakuzohet se nga janari viti 2023 dheri më 24 shtator ka bjerë armë, municion dhe mjetë e shpërthyese të fuqisë ma dhe shkateruese nga Tuzla, Federata e Bosnjës-Herzegovinës, të cilat më së shpeshti janë dorëzuar në teritorin e qytetit të Beogradit në rrugën Dubanjë po tokë dhe i cili më pas i ka transportuar dhe deponuar në vendet para caktuara në teritorin e Kosovës, ku i ka fshërë në objekte dhe pyje të braktisra, njoftoj Prokuroria e Lartë në Beograd më një të torë. Në të njëtën dit nga Bosnia dhe Herzegovina është marrë një uftimi se do të kontrollojnë pretendimet sa armët që kanë përfunduar në teritorin e Kosovës janë bjerë nga Tuzda. Mojimet pasuan shpejt dhe kaqë, për gjigjet pritën edhe kur është fjalla për Beogradin, presidenti për sërit se gjithë shka po e Një sasje ma dhe armëve dhe eksplozive gjykuar nga deklarata e prokuroris për muaj të tërë, është mbartur pa pengesa në për tre teritore dhe mund të konstatohet se rrugët e kontrabandës që dëqon nga Serbia që ndrore drejtë Kosovës kanë funksionuar pa pengesë për vite më radhë, me mbështetjen ose mosve primet autoriteteve e është e përcaktuar. Po kush është Milan Radojqic? Radojqic i jo formal i veriut Kosovës ka që në vëmendin e publikut në disa raste, në një ko për shkak të dyshimin sa ishte i lidhur me vrasin e politikanit Kosovar Oliver Ivanovic Për të ishte lëshuar një urdra arresti, por a ju të rojqë në mars të vidit 2021 pa një shpegim zyrtar. A ishte në kërkim edhe për përfshirje në rastin Brezovica, ndërsa dyshojt se ka kryer veprën penale të kanosjes të dëshmitarve gjatë procedurës penale. Në rastin e Brezovicës, për kujtim, personat aguzohen se kanë shpërdëruar pozitën zyrtare në lidhje me dhënën lejeve të ndërtimit në një zonë ku nuk lejohet ndërtimi. Ish Ishkretari i komunës e shtërpsës, Bratislav Nikolic ishte paraburgosur për të njëjtë një rastë. A i është bashkëpuntori në gushti bizesmeni kontrovers Vonko Veselinovic. Veselinovic dhe Radoj dhe disa nga kompanit e tyre, fillimisht u gjendë në sankcionet të shëbas me shpjegimin se i përkasin rrjetëve të korruptuara të lidhura me krimin organizuar në nërkomtar. Britania e madhe gjithashtu vendosi kote fundit sankcione kundër tyre.